Hani qep, por mos t'i bëni kurrë këto 6 gabime. E tregtuar prej kohësh për shkak të formës së saj rrethore, qepa është simbolizuar si përjetësia. Qepët janë të pasura me përbërës sulfurik të cilët i japin asaj aromën e fortë, si edhe shkaktojnë lotim të syve. Studimet kanë sugjeruar se qepët munden që të ulin tensionin e lartë të gjakut, të ulin rrezikun e zhvillimit të atakut në zemër, mund të ofrojnë mbrojtje edhe kundër sëmundjeve të këqija, ndoshta për shkak të prezencës së fitokimikateve dhe flavonoidit quercetin. Një qep e madhe ka vetëm 63 kalori, përmban më shumë se një kup ujë dhe siguron më shumë se 20% të dozës ditore të vitaminës C që juve ju nevojitet çdo ditë. Qepa është disi e sigurt kur konsumohet si ushqim ose kur aplikohet ekstrakti i qepës në lëkurë. Ekstrakti i qepës është ndoshta i sigurt për shumicën e njerëzve kur merret së bashku me ushqimet e tjera. Përdorimi i rreth 400 mg ekstrakt qepe për 6 javë është gjithashtu i sigurt. Disa nga efektet anësore të qepës munden të jenë irritimi i lëkurës ose ekzema pas kontaktit të saj të drejtë për drejtë me lëkurën, lotimi i syve kur janë të ekspozuar ndaj erës së qepës dhe dhimbja e stomakut pas konsumimit të qepës. Mirë po cilat janë masat paraprake dhe paralajmërimet që ju duhet të dini. Gratë, shtatzëna dhe ushqyerja e fëmijëve me gjy. Sipas ekspertëve, në qoftë se jeni shtatzën ose po ushqeni fëmijën me gjy, qëndroni në anën e sigurt dhe shmangni konsumin e qepës në sasi të mëdha. Çrregullimet e gjakut. Qepa mundet që të ngadalsoj mbiksen e gjakut. Qepa mundet që të rrisë rrezikun kur merret si ilaç. Mos përdorni ekstrakt të qepës nëse keni çrregullime. Alergjit ndaj ushqimeve. Njerëzit të cilët kanë alergji ndaj selinos ose artemisës mund të jenë gjithashtu alergjik edhe ndaj qepës. Mos e përdorni si ilaç mjekësor në qoftë se keni këto alergji. Diabeti. Qepa mundet që të rrisë nivelet e sheqerit në gjak. Nëse ju vuani nga diabeti dhe përdorni qepën si ilaç, atëherë kontrolloni me kujdes nivelet e sheqerit në gjak. Çrregullimet të tretjes. Qepa i përkeqëson edhe më shumë simptomat të çrregullimeve të tretjes. Mos e konsumoni qepën në sasi të mëdha nëse i keni këto probleme. Operacion. Qepa mundet që të ngadalsoj mbiksen e gjakut dhe uljen e niveleve të sheqerit në gjak. Në teori, qepa mundet që të rrisë rrezikun për gjakderdhje ose të hyjë në kontrollin tek sheqeri i gjakut gjatë dhe pas procedurave të operacionit. Mos e përdorni qepën të paktën 2 javë para operacionit të programuar, por gjithsesi merrni këshillat nga mjeku juaj. Ndërkohë, të gjitha këto informacione nuk do të thonë se qepa nuk ka përfitime shëndetësore. Në fakt, qepa ka një rol të jashtëzakonshëm në shëndetin tonë. Qepa është një nga elementet bazë të gatimit dhe sigurisht trupi juaj merr shumë përfitime prej saj. Ne këtu do t'ju tregojmë se çfarë i ndodh trupit tuaj në qoftë se ju do të hani më shumë qep se sa normalisht. Qepa përmirëson dendësinë tuaj të kockave. Sipas informacioneve sado e çuditshme të tingëlloj, disa studime kanë zbuluar se konsumimi i qepës mund të ketë një efekt pozitiv në dendësinë tuaj të kockave. Ngrënia një qepe në ditë për një muaj rresht thuhet se rrit dendësinë e kockave me 5% në krahasim me ata që nuk e hanë. Qepa ul nivelet e kolesterolit dhe mban në zemrën tuaj të shëndetshme. Të larta në veti antiinflamatore.
Qepët zvogëlojnë gjithashtu kolesterolin e keq, i cili është i pranishëm në trupin tuaj. Një nivel i ullët i kolesterolit gjithashtu zvogëlon rrezikun e sëmundjeve koronare, kardiovaskulare dhe nga ana tjetër e mban zemrën tuaj më të shëndetshme. Qepa stimulon tretjen. Qepët janë plot me fibra të cilat e përshpejtojnë tretjen e duhur në trupin tuaj. Përveç kësaj, ajo gjithashtu rrit prodhimin e baktereve të mira në zorrët tuaja duke e bërë akoma edhe më të lehtë procesin e tretjes në trupin tuaj. Qepa zvogëlon dëmtimin e qelizave dhe rrit antioksidantët. Qepët janë shtëpia e 25 llojeve të ndryshme të antioksidantëve të cilët janë të mirë për trupin tonë. Jo vetëm që antioksidantët na mbajnë larg sëmundjeve të caktuara, por ato gjithashtu parandalojnë edhe dëmtimin e qelizave. Qepët përmirësojnë shikimin dhe njëkohësisht shëndetin tuaj oral. Sipas ekspertëve, qepët vrasin të gjitha bakteret e këqija të cilat janë të pranishme në gojën tuaj dhe në fakt ato përmirësojnë higjienën tuaj orale. Sipas ekspertëve, karakteristikat e tyre antimikrobike gjithashtu munden që të forcojnë dhëmbët tuaj. Ato gjithashtu përmbajnë quercetin, një substancë e cila lufton kataraktin dhe i mban në sytë tuaj të sigurt. Qepa ju ndihmon që të flini sa më mirë natën. Kërkimet e bëra nga Universiteti i Colorados sugjerojnë që konsumimi i qepëve mund të përmirësojë cilësinë e gjumit. Ato kanë fibra dietike të cilat promovojnë shëndet të mirë të zorrëve dhe gjithashtu lehtësojnë stresin. Qepa nga ana tjetër lufton plakjen dhe e përmirëson lëkurën tuaj. Të pasura me vitamina A, C dhe E, qepët mund t'ju ndihmojnë që ju të arrini lëkurën e përstosur që ju dëshironi. Ato gjithashtu zvogëlojnë edhe puçrat. Ndërkohë, qepa në shëndetin tuaj mund të mbrojë zemrën. Ka pasur disa studime mbi efektin e qepës në gjakun tuaj. Këto studime kanë treguar se konsumimi i qepës rregullisht zvogëlon rrezikun e mpikses së gjakut. Përveç kësaj, padyshim që nuk ka kolesterol në qep, por ato shtojnë shumë aromë. Pra, është shumë më mirë të shtoni qep në ushqimin tuaj sesa pak krip shtesë për shembull. Kripa është e dëmshme për presionin tuaj të gjakut, ndërkohë që qepa sjell përfitime. Sheqeri në gjak. Studiuesit kanë zbuluar se nivelet e sheqerit në gjakun e kafshëve u ulën ndjeshëm nga qepët. Shkencëtarët mendojnë se squfuri në qep bën që prodhimi i insulinës të rritet, gjë e cila ul nivelin e sheqerit në gjak. Ndërkohë, duhet të keni parasysh se qepët ofrojnë baktere të mira. Qepët përmbajnë fibra prebiotike të cilat janë të mira për zorrët tuaja. Ato mbajnë të shëndetshme florën në zorrët tuaja dhe rregullojnë nivelin e baktereve. Qepët përmbajnë gjithashtu një substancë e cila stimulon rritjen e bifidobaktereve dhe këto baktere i shtypin bakteret e këqija të cilat mund të dëmtojnë zorrët tuaja. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu
të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.